Përshëndetje krejtve, jemi Albros edhe sot ne kena mundu me gjetë një thesar. Atëherë, që to neve janë dhënë do misionet që kena mi plotësu për me fitu do lek. Edhe me qëto lek ne kena me ble mjete për me gjetë thesarin. Vazhdo me video. Okej, vazhdojmë. Tash keni mi hap misionet që janë aty. Do të kry krejta veç. Do të mi kry, të tre. Do të mi kry të tana. Dum dum. Okej. Edhe që aty është lista e sajneve që mundi me ble që kam ju një mu për shembull. 25 euro lepat, ki dal mesha. Atëherë, thot, ndroni veshjen e ditit sa ma pa lidhje, me ja qu një fotobalit, edhe nëse i pëlqen, keni me marrë lek. Okej. Shuma ma e madhe e lekëve. Po, që Ashtu kjo është është. misioni që ka shumën më të madhe të lekëve që mundi me fitu. Vazhdo, ka edhe misione tjera aty, nuk Okej, është për veç tje kjo. gjena mision ma s'ka i. Me ndru çorapet me një tjetrin për gjithë vitin. Vetëm se ka i problem atje. S'kam marrë çorape. A di ta kishe rapet e? Po ti na. Okej, keni me ndru ti e në ardin. Nëse doni me marrë mision, nëse doni me kry misionin. Ndrojnë, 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 ndrojnë. Hiqi pus. Keni me ndru çorap, keni me majt për tan video. A djem? Give me the right one. Ajde, nera. No. What help me do? Ec, ndroni. Veç maje me veç. Elvis, te e kry janë misionin, hape sa le kanë fitu? Sa? 15 15 euro. Oh. 15 15 euro, do me thonë, sa ke lepata? 25. Shif listën e çmimeve, Elvis, Ku shto? na lexoj herë. Po. Atëherë lopata 25 euro. U kanë dalë meq. Shati 10 euro, shqipari 5 euro, to futbolli, to futbolli. Po. Ka të lut, ha? E, Tash s'ka lidhje, s'ka lidhje. Po Hajde, futbolli është për një Mr. Mystery Box, ka shkruar. 15 euro keni ju Gjej ditë. barcoletën. Çfarë është gjithmonë duke ardhur, por nuk arrin asnjëherë? E nesër mja. E nesërmja. Bravo, Sa parë? bravo. Shifni sa lek. 5 5 euro! 20 euro kena bërë ditë. Milioner. Desh tash i keni 20 euro. A doni mi rujt për Jo, unë do me ble topin. Doni me ble topin? Jo. Okej, jo, doni, vazhdoni. Atëherë tjetra është kapen në shpinë shokun edhe ecë 10 metra. Unë në shpinë tonë, le edhe të më të qirë rrugës. Po po dal po. Hajde Po, hajde. Jo, unë e ty. Atëherë djem, me që unë jam shumë i ranë, kam me bërë Arditi si për Leos, edhe ta mosim mirë gjatësi. S'ka për det, me ta më e majmë. Ardit, ki me hyp në Ardit sipër ti. Qa ashtu? E s'ka lidhje. Ta hedhin tokën. Maju. Boll, boll, çika, çika, çika. Çumni. E kryt edhe qëtë mision. Shifni herë sa lek keni fitu. 10 euro. 10 euro. Bo shiko. 30 për Mystery Box. Ha, du mystery box në tash. A bo Po prit se o djem, kështu me kujdes lek në se Jere mystery box mos na lodh fort. A doni me e marrë Mystery Box? Po, jo. Okej. Prit më herë duro. Ha, bre, bu. Okej. Falni tash. Krejt lek çka keni reagim, keni shumë rrushë punë vlla. Po, s'ka der, ti na mësu. A hapim? Ja. Uj Elvis. Euro, që është Prit tjerë, koka M&M's, M&M. O djem, Okej, u, Milka me është. ju i morë qito veç i kam ju desh me A di punu. që kryet dhashëm, mund të thesar që kjo shok. O, të na kam fut ranshëm që tash. Tash një djem, vesh ta dini ne kina, ne s'kina lek hiq. Edhe thot, bani Do, jo, lek të pat, i pat 30 euro, po i qutë edhe i herë. Çun këto, s'un thash euro. Sekunda, Po, jo, po. Me ngju Atëherë. krejt njëri tjetrin. Thot, bani 100 gjunglime, si fillim blej topin nga lista, kështu që nuk mundem. Nuk keni lek që ta me ble, ai të kuptu. Okej. Vazhdoj. Atëherë thot me hongën një lug hot sauce, po një ata zhiru marr ty. Po kush nuk ka të harxhiru këtu? Ardit, hajde Ardit. Arditi. Arditi mundet një kryshit mision. Ban Ardit. Shif se e ki të soba, e. Nëse e ban pa ujë Ardit, Marr dy ta marr dy, i merr dy. Ta marr, ta marr. Hajde, hajde disa vëllai thonë, a Po, çm ka merr tha dy mami? fish. A çm ka tha mami? Tha mami djeg ma shumë po pive ujë, se dishe ka. Ardit, prit tash. Ai çfarë ban? Hajde, afro të kamera. Afro të kamera. Direkt. Direkt. Nuk Jo, nuk jep kohë Ardit. Vjen, Jo, po vjen ç'të jam ujë bo? për. Jo. Ç'të bash adhon Ardit? Okej, nëse do nuj ta bi, po që tash jo herë. Pazon me këtë anë. Ardit, ço direkt e poshtë, ço direkt e poshtë, direkt. Shti në marr pak. Shtiu. shtiu. Hajde, Ardit. Suck it. O djem, qëre tash, Ardit, nëse e ban pa ujë ki dy fish të lekëve që janë shkruajt në aty. Mos e qit jashtë. Ha, nuk është e keqe. Nuk është e keqe, bravo. Hajde tash ti djemin ato më Që si pa Ardit? Që si Po pa? shoka kuq. Ha, ma. Mojla. E je mirë. E kryem misionin e djem. Ardit. Do më thënë gjanë se gjetë. A disa lekë? Pes. Po mua më 10, se më dy fishin. E blim topin tash ti. Hajde, blim Ardit, topin. nëse ti pini ujë, mrena qëti challenge, do më thënë. Jo, ujë nuk. Jo, ne duam paret. Nuk do ujë, do. Okej, 10 euro keni fitu. Po, e të ble topin. Po, të shkruaj. E të ble topin. E të ble topin me kryat misionin. Po. Djem. 3000 lekëshin ja dhash bakshish se gjina vallën top vish Jo, në top. a doni 3000 lekëshin ai një Po! të? Jo. Po! 3000 lekëshin bakshish. E dum! Jo, O bakshish. idiot se mundet pjoni mu 3000 lekëshin. Po der bakshish. 3 ershi. E ka kop. Vazhdojmë. Sa i bane, më? 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Banve. Bravo Leo. Hajde, valla, nice. Hale me këta. Hajde shifne tash sa. Ose jo. Me shifone ti hapi ti Leo. E pra shqepat shumë e thjesht për mua, normale burri thot. Bani 100 xhunglime, thot edhe fitosh më. Sa parë na kushtoi topi? 7000 lekë, mos më thuaj që na kanë lidh, por. 7 euro kena marrë. 10.000 lek fix i kena marrë, ej. Qe me një. Thot, vesh bluzën e Cristiano Ronaldos gjatë gjithë videos. Po të mes ta ban? Nardi Ja. askush tjetër. Nardi. Vetëm Nardi. Do të me vesh bluzën e S'ka Cristiano. shans. O gjysh. Ka shans as ma vesh atë. Një dash, një dash Po, lek. po, bluza. Ka bluza në katë dytë. Nard, a do me vesh ajo? Pritja, se Nardi Po, më mos atë e vesh. e ka në dorë, a Nard? Qa po dash, normal që jam në shok. Normal që jo. Po, Leo, mos e fut kot. Po shok i fan të Messit, okej, po dhe Ronaldo është legjend. Alright. A do të me vesh ajo? Okej, shko Elvis të komedina në katë dytë, duhet të ta kesh dikon. Kështu. Bani një transition e djem. Mis. Nard, ban Na, hajde për gjasë. këtë ta bajmë ta nënë. Tash ty kena ta vesh bluzën e këshon Ronaldo. Jepi, jepi, hajt, hajt. A diçka, mami, hajde tjerë. Sa rrop po shkoj kam. Shkon atë, Nard. Shkon, çashtu, edhe ti të ditë kush janë legjenda. E, a. Vajsi, vajsi. Kishte s'e kemi. Hajde Elvis, shifne sa lek keni fitu Atëherë tash. kush e di? Shkele bluzën në mes. Po shifne tash. Shkele. Jo, bluzën e mesit mos e shkel. Nart, Ha, shifne sa lek keni fitu, vëgji. djem, hajde shumë sa lekë kena fitu. Okej. Deç tash sa keni buxhet, a dini gjë? Kena 3 euro. Jo, 10 euro kena. 10 euro, 10 euro, se keni fituar edhe 7. Prej topit që bën Po, xhuglime. pra, 3 pa. Atëherë, djem, Fituam 10 euro. fituam dhe 10 euro tjerë. Tash ti kena 20 euro, 20 euro, sa pa shati? 20 euro, për tjerë, për Po, pse shati, mu runi për lopat? Po si shati, si lopat të dy më hap grop. Jo, s'ka lidhje. Okej. Qoj zile njanit edhe thuj qoj zile ma vonë se jam i nxanën për 2 sekonda dhe fike teli. Pe se kam ulë në telefon. Ka? A ki lek telefon? Kujt e Screen record. Kujt i ti su zile, ma? Ma i deli. Kush rënit, kushos. Okej. Vazhdo jep. Ja, gati. Që mi thënë, që mi thënë? Alo. E, 2 sekonda se jam i zanë me të marrë ma vonë. Fika. A e ma bakon tup në lan 2 sekonda. Po e la. Aj, taj, s'ka le, peja quj që ta, peja quj. Alo, alo, ku që? Djem, ne sapo kemi fitu 5 euro. I bën Edhe kena bën 25 euro. Po për A të një me e ble lopatën? Kena tiru tjerë, për të kena tiru. I një ti- Ka në mystery box tjetër. Ja, s'ka, ma. Tjetra është 10 pompa, 10 pompa kam i bane se këtë misione i ka bën këto dy. Që jam ti bane s'ta. Okej, vetë pompat mi Jo, bo mija, mos la, la, la. mos mi bo s'ko i bojnë qikat. A do shtë? Vazhdo, jep. Nart, sa të shkon bluza Ronaldos? Te nuk ja ka. 6, 7, 8, 9. Këtë ja që shren? Ha, ma i banja? Bravo la. U kuq. Ah, Ah, Ne kena fitu Sa? 10 euro, kena 10 bë euro. 35 euro. Mashallah desh tash. Ndesh tash një Po na mijë. ecën lekët. Misionet janë: ndroni veshjen e ditit sa më pa lidhje që e fotobolit, që se i pëlqen keni me marr lek. E me bë kështu deshën krejt. Ludo. Unë e pranoj nëse pranon Arditi. Wow! Unë e quaj. Unë e quaj. O djem, vazhdoj me veshjen e Arditit. Jo, më ty se... E mi... Vesh një si të budall, s'ka po hala një sen. Kush s'ka? Përveç se Ka sakrifiku ka vesh bluzën e Ronaldos, e. Po, po, bluzën e CRS po. Bajt aty, di aty po. Rrot që do kesh financia lanti ku ec bra. Qërë një shto. Ardit, më me bë fytyrën sa ma se dzy e ma. Po bana thjesht. Se dzy, jo gej. Atëherë djem. Misionin me vesh Arditin si hajvan e kryt. Thot shumë më e madhe lek be. Po, çka është? 20 euro. 20 euro i keni fitu. Bravo. Po, dje. Sa le, 50, i bën 50. 50. A do një me lënë me çka, a do një me kry edhe misionin e fundit? Që është në gjë? Lopat 25 euro. Po. Shati 10 euro, ne mundi blejmë të dyja. S'qe parë 5 euro, edhe s'ta mund e blin, edhe na ngelin 15 euro. Kështu që ne kena plotësu krejta, s'kena nevojë me ble asnjë sen. Do më thoni keni kry kreta. Na kanë ngelë vetëm një mision, po nuk do me plotësu. Atëherë, djem. A jeni gati tash? Po, jena tik me marrë lopatat, edhe Takohemi te dera. Takohemi te dera ku kena me dalë me gjithë thesarin. E, po thesarin, a kena ka të kena me gjithë vetë. Keni me gjithë vetë. Qysh? Hajde, djem. Qysh mundoni? Se, a qa mojë? Tash ti, djem, ne e kena kalu derën edhe Bali na ka thonë që me po një video para se mi fillu kërkimin. Atëherë video. Po unë që kam qëtu? Pa shumë bar, a këshy mirë që në? Prit jeta kqyre edhe Jo, herë. mërë, s'po, o nërë, më prish. Ha që se që ti. Shok që një herë, la. Prit, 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 prit. Hajde tash ti, shkojmë. Ej, çka lu të djem? Tham, unë tham se e kalon që ti. Hajde, hajde, hajde këshyrim që na ka shtëpia Po, unë. ju djem shkojnë që në kqyre që kënana. Po ty s'ki ku gjanë? Prit se kqyre janë. Vish i lajmëraj. Ku amër, bur, s'ka kam ide, no, djem. Së bo nata, më më fshi, unë zën nata, po mesin në bluza që aty. Hajde jepi ditë ti. Po, po, ti ku? Po, Se besoj ti ka. Jo, më po të Lisht. Të rita ka bë me tall lesht me nerë, ka bë mu çëvër, ka bë mu tall me nerët. Pa, ma, provojmë pak. A, e gjetë ta? Se di! S'ka pra gjën të na ka fut, na ka bë thjesht mu tall lesht me ne. Ardit, ku më ndoti se mund më thonë? Jena drejt? A, pa ka funë se. Djem! E gjeta, më shtëpi e gjeta. Hajde herë! Hajde qëto! Hajde shpejt. Kush na tu ka mirë? Djem, sigur. Ose kanë total lesht. Ose kanë total Mund të lesht. bolla më barka. Hajde herë, hajde herë. Hajde herë shpejt. Ta manjar, ta manjar. O bala, kanë total bëhë me neshto? Qëto? Sigur i po. Nuk ka ashtu bur, kap kamerën e. Për tjerë, për tjerë. Hajde shkojmë që të mërë burr. O plakat kanë lanë syta. Shumë ku aty? A ka total bëhë me ne pra, sigur. Ha, tash. Më e pak Ardit, më e pak sa të himi shok, himi shok. A, këtë shotë, ha që më kot në tarë. Ka grupe më dhe fort, ja. Që këtë pas në këllera tu hap gropa, vis? Edhe? Duket që Nuk e ka hap kot. Edhe? Mos është ta kjo ka dhe him lu prapa? E. Po jam mërë sa po ta kemi qitë punë velit. Se që, a më me sa më dhe punë. Sa po ta kemi qitë punë velit të vis. Ma e punë e pak një po. Të kulla është të kulla. O tash e dini jo djem. Djem, djem, hajde djem, djem, nuk është se la, po janë tik të kulla. O djem, që nuk e të njima lopata, Janë tik të kulla, djem. Të kulla ishin dok hekrat mërë burr. Sa budall. A një shkoj të kulla, jo të hapi sa. Shka një se po rrimë në Ardin. Ves, prit i teze. A do një munda djem a? Një budall, si ban më nana. Kështu është sa ka bërë? Jo, bur, se shumë para gjatë. Final. Që poshtë. Hajde ka marrë budall se u lodha. S'ka sen ka bërë. Zoti më. Shkoni, shkoni, lypë në jara. Për me gjetë keni. Ja, kjo la, bom. Është në mesazh, më burr, kjo të tallesh me ne, ky prap, ne prap si budall shkojmë e bim pre fjalëve të tij. Allah më kon, mis më kon që të mirë thit. Po ty, se ti s'ki bo sen, unë kam ata. Numëroj, numëroj. Sa shki hapa. E po, ma ti si ki bën këta vet. Ah, Ma ti na kush bën. Ah, ma, ma kish, ha? Po, po çka me bën me çka me dymush tash? Që do të thotë ne kam hap gropën? Çka me të bënesh tash? Tash të lyp për gollin. O, e gjetëm vallai. A e gjet? Po. A kush e gjet por sot? Çatalli. A e gjet për një majo? Me lopatën e. Le se marr. Jo pse veç duhet me. U, shka krisi ma? Oj, mos e prish i teze, po hape. Vetes. Djeme ja. Bravo, që sa kanë pas. E kanë pas për shket. E kanë pas për shket o djem. Aj vola, këtë shtoza e, mashallah. Ku t'ja lopatën e që? Qyre ku e kanë pas o djem. Amën e ka. Prit ja, prit, Prit se prit. koj farë doreze sipër, prit ja, prit ja, prit ja si ja marrëm. Ne, Ja më shtim, he. në shti po të më dhej kështu. Më dhe lopatën shtim. Okej, jep një djem. Shtyje, veç shishe, veç shishe, shtyje, shtyje, shtyje. Shtyje se marrë, shtyje se marrë, shtyje se marrë. Ha. O djem, mos nashta jam ti u mashtru prap. Po alve, a bal, e gjetëm tash, po. A je i sigurt? Po. A je i sigurt që keni gjetë? Wallahi me bajt kam të pasha za që Ana, është, dron. arë vetëm dras. Veç drasa. Oh, po prit, prit, prit. Tjetër. A që Hey! Tash ti djem. Valla në kohë bluz musiale si jam shumë i dëshpëruar. Në te futo jashtë tonë bjem. Ha pra. Shika është për zotin. Oh my God, we got Lira. Djem, faleminderit për punën time që kam bërë. Nag. Ta bë gjithë që. Veç që në gjoni ti thanë diçka. Që e Mystery Box e ka një qenë ma mirë se që kjo. Veç ta di. Alvis lira. A hanë? Për të më do të hanë, s'ta bëjam unë. Ti ma hang. Po, po, po. Prit. Në kofshë më hangër, atëherë është video mirë. Janë çokoladë, idiot. Moje. Djem, që kjo ka vjen për sot, shpresoj që ka pëlqy. Super video të më hanë, po dëni kjo Dorata ishte pa lidhje. Shihemi nesër. Nuk ka dhe... O, butol! Hajde. Çto Çto beti që kanë. Bjer.